Albania Radio. Gjithë ju që sapo sintonizuat, vazhdojmë të jemi me të ftuarin special, i cili në fakt nuk është aq special sepse është miku jon. Kam një pyetje, na plasi VIP, mos është kjo na plasi apo jo? Jo, ka të bëjë na plasi VIP, është inspiruar nga fakti që ka shumë VIP në këtë vend, saqë janë më shumë VIP se njerëz normal. Pse mua më ka pëlqyer edhe kjo pjesa, unë mendoj që keni bërë kështu, na plasi se e VIP ti. Po edhe ashtu. Është në dy kuptime. Ka edhe një në tekst ashtu. Është në dy kuptime. Domethënë sepse ne përgjithsisht më fal që ndërpreva ke tek berberi, imagjino tash, unë s'u shka ke berberi. Ti te berberi. Po patjetër. Sepse nga që nuk e për vetë. Për vetë dhe për nesë gjoksit. I tha ti djalit që po qethke tha vipa. Thashun po ç'ne vipun? Po vipu jeti tha. Thashun jam kaq i rëndësishëm. Edhe po mos më pe mua ti nuk do ndryshon jeta. Fare. I rëndësishëm është kryeministri apo është një supermarket i madh që ka 5.000, 10.000 punëtor, fatë njerëz. Ta janë vipa. Jo ne që dalim të sigurisht ne sjellëm kënaqësi shpirtërore të tjerëve, patjetër. Që kjo nuk është, edhe kjo është një pjesë, po ai mund të shohë dikush person publik në fakt tamam quhemi ne. Person publik, kështu që edhe i krahasohemi tjetër me unë thash dhe për shembull ujku të Sërrikut. Se ai vipa i prandaj ka shumë vipa, prandaj ne kemi thënë na plasi ka vlerë na plasi vipi, ka vlerë na plasi vipi, por për të kundërshtuar pak këtë që the Salcano, bota është bërë më e bukur sot edhe është bërë domethënë shumë shtete dhe kombe, ashtu si joni kanë pasur mundësi të shohin dhe të marrin vesh për botën vetëm nga kinematografia, muzika, arti, kultura nga arti. Kështu që arti është një kategori unike në arenën e kjo nuk diskutohet. Arti gjithmonë ka qenë. Po të ishin gjithë artistë, ne do ishim normal, do ishin dikush tjetër që do i bënte përshtypje. Kështu që gjithmonë minjoret e respekt për artistët të kujdo zhanri që janë, edhe në këtë rast aktorët, prezantuesit edhe të kujdo moshe që janë. Po mosha pa diskutim. Mosha është thjesht në një numër në disa raste. Asgjë më tepër. Në disa raste një numër. Tani rikthehemi tek Salcano por me një kuriozitet. Shumë njerëz që njohin Salcano nga afër e dinë që ai është hipotetikisht le të themi një server gjigant barcaletash. Po ashtu je. Ashtu pranoje. Më bukur diku është që tani se po më kishte thënë mund të mendu. Tash mu bllokohet truri, s'del asnjë. Të bllokohet ti s'ke shanse të bllokohesh. S'ka shanse të bllokohesh. E di pse është kaq i veçantë Sala, domethënë në kur ishim vjet në turne, domethënë na mban mend atë periudhën ku ndenjëm në një vend në jug, edhe Salës i thoje një temë, domethënë Barcalet me avokat. Thoshte avokat, Barcalet me banjë, ditë Barcalet me banjë. Me piru. Karrike Barcalet. Poshtë krevatit Barcalet. O vlla, di Barcalet për çdo. Tani cubi. Do bëjmë një lojë tim për të. Ta provoj. Po na doli mirë, po s'na doli mirë. Atëherë do nisim me Kloj. Kloj, thuaj vetëm tek fjalë, një temë, një gjë. DJ. Dine Barcalet me DJ. Me DJ, bo. Sigur për polit një qik të karigja. Ishte njëri të i fut prizën. Pa isjes. Ja, ta themi me DJ. Po, ja, eshe. Ishte një burr i vjetër, e kishte shpinë katret. Po aty ishte i DJ i ri. Kisha hap ato pajisje të shpinës bënte. Bum. Bati na derë sa i hapi derën. Ishte femër këtë DJ. Jo, pash. I tha, ç'a bën më dha? Po bëj prova se kam një koncert nesër. Lutem fal. Po jam plak tha, mund të vdes, u tha. Të lutem më fal se nesër kam një koncert. Iku plaku, të nesër me bum prap. Vati plaku poshtë. U shty koncertin. Më fal tha. Na bëj hallau. Po ul çik volumin, po nuk e do të bën ne DJ-ta pa volum nuk punojmë dot. 3 ditë rresht të punoj plaku. Ore do vdesi tha, të lutem shumë ul volumin, fike se do vdesi tha. Vdiqa. Ditën e 4 vazhdonte prapaj. Si të bën koncertin. Jo. Ky DJ vazhdonte DJ pro. Nuk erdhi plaku poshtë. Kalunja 2-3 orë kujtu ky DJ tha, po ky plaku. Zbriti poshtë, shkon ka i plaku dera hap, ai plaku ishte nudo, edhe vite vërdall nudo kështu.
I tha jo xhaxha mirë po bëj provë. Do Ka një koncert. Do të koncert me familjen tënde. Se në fakt Edhe ky koncert im ta plaku nuk shtyhet. ky nis tani me shtëpis me babin. Subi kene DJ Iku, un kam një me infermiere. Dua një me infermiere. Me infermier ta them dhe unë. Jo. Princa ai ka shumë, po do zgjedh. Po zgjedh se kam banal. Shiko, Se ca i kam dëgjuar prej se unë teje. si u thash një bëra parantez. 90% e këtyre barcaletave që Salsano di janë për kod, janë për 1 2 3 4. Jo, ka plot. Po jo se i 90% rregullon rrugës. për kod. O Sale tash Me do bë infermier. case fee që do t'i rregullosh rrugës që janë fjalë banale. Sistemon. I sistemon vet. Me infermiere. Po. Ke disati. Ke disa ti. Jep një që i pëlqen Subit. Vajti njëri maternitet. Edhe do i lindte gruaja. Po ishin kështu racë bardh. Okej. Edhe fëmia lindi i zi. Wow. Po. Me ngjyrë. Po. Mi po ky nuk ishte para akoma. Edhe mori veç vetëm që ishte djalë. Po. Edhe kur vajti U gëzua në momentin e parë. U gëzoi infermiera dhe bërtisen për koridore. Djal. Kam tub stufe unë, bëj djalë se kam tub stufe. Fliste për potencën e vet seksuale. Bashkullore, po. Edhe infermiera i tha mos bërtit shumë, tha se shko pastro tubin e stufe, se t'ka dalë shumë mirë. Pastro çik tubit të ka dalë me boj. Ka dalë me çfarë quhet ai? Me hi. Po shkon dhe mirë. Shkonde tubin e stufe se doli zimë. Kur të bësh tjetër. Tu o bo krenare, shef mor si e kom. Boj Ja, çun. shikon këtë nuk e dija Sale. Okej. Këtë s'ma kishte treguar. Visian tani rada jo. Po, rradha ime. Kene barcalet me avokat? Me noter avokat? ose me Me noter apo me avokat? noter ose avokat, këtë duhesh ti. Me noter. Noter. Okej. Me noter. Në Amerikë noterët i kanë shumë inat. Okej. Sepse marrin shumë lek. Për çdo gjë kanë vetëm një varg lek. Çdo Po, gjë po, që po. shkruajnë. Dhe njëri tash ka kishte lënë lek noteri me shtëpinë, për shkak të noterit ato, siç ka me këto marrëdhënie që kanë notarialet. Kishte humbur shumë lek. Edhe pinte në një lokal. Po. Edhe bërtiste nga që u dhe kishte gjithë noteret janë gay. Gjithë noteret janë gay. Nuk e thoshte kështu, e thoshte në mënyrë më banale. Po e themi kështu, se nuk kam gjë me gay. Po, normal, sigurisht që jo. Edhe pinta të birën gjithë noteret janë gay bërtise. Edhe erdhi një trup i madh me muskuj kështu. Ç'a theti tha? E pa ai që më tha. Fal tha, nuk e dija që je noter. Jo, jam gay. Se shan. Që jam noter. Pel. Sale më fal, po si mban mend. Ha pra, Se për shembull, unë konkretisht normale, konkretisht vjet për shembull na ke tregu pafund dhe unë nuk memorizoj dot asnjë. Edhe Visiani në fakt tentoi një herë që ta tregonte dhe i dikuj ngjet sipas. Jo, 2 di. Tregoj Visiani atë drejt, tregoj Visiani. Unë jam 2 di që i kam mësuar. Ja 3 tash fillim që se dim. Një ma ka treguar me tapetin që e tregoj gjithandej dhe e kam mësuar tregoj bukur. Po, kemi mësuar mirë atë. Dhe një që ja tregova Salet që çuditërisht nuk e dinte, ishte me sanduiçin lokal që ishte ajo po ishte shumë bukur. Ishte bukur. Tani Salet do bëj sanduiç. Tani sa duhet. Atë me Korçarin, do na thot datë me Korçarin. Okej. Me studentët sepse është shumë aktuale si temë. Po. Me studentët, me profesorin. Po. Me profesorin, po. Profesorin nga Korça, me komshin. Edhe pastaj do të qerasim. Okej. Një profesor nga Korça në universitet, po pinte kafe në një lokale dhe i shkon njëri. O profesori tha, po si ka mundësi tha ke filluar të shkosh me studentët, të bën seks me gjithë studentët. Po s'mësoj në bre, ç'të bëj? Brez Dembel. Si t'ja ja provimi? S'mësoj. Me që s'mësoj ta bëj një gjë. Duan t'i bien shkurt. Sale. Tani
Është një këngë që shkon për shtat profesori. I shkon profesorit? Shumë mirë. Ne besoj që do ikim, nuk do kthehemi, apo do kthehemi edhe për pak. Do kthehemi për pak. Pak fare. Se zakonisht unë me Elonën e mbyllim mikë. Kur ka funde të tilla. Kemi muzikë Loj apo kemi qerasje? Kemi një qerasje. Sale qerasje, erdhën. Është qerasje? Po. Erdhën. Do me sheqer apo pa sheqer? Visiani ti Si vjen të duash ti? Publicitet. Jemi rikthyer dashurinë, vazhdojmë të jemi me atë foneteken. Nuk di do të bëjmë server gjigant pra. Me që keni dhe emrin e emisionit Up Show. Yes. Kemi një, kemi një. Po ka një kuriozitet shumë të mirë. Shumë të lezetshëm, domethënë që njerëzit që të shtin, nëse ti të shtin 10 herë rresht, është baraz me një orgazm. Kënaqësia që merr trupi për Kështu ta dini. Unë gjithmonë ka Di se u mërzita të mirë pra. U mërzita Ti tani. gjithmonë gati dhe smaroj punë. Unë si bëj dot 10 më burr. Si bën dot 10. O Cupi, po ti do edhe i dorë, do dhe i shtys. Do dhe i shtys, po. Do në kështu në i hudhër afër, në i dritë fort në gjë kështu. Do ta Ose në i qime kohuna. Po Sale, kush janë projektet e tua? Ka një projekt në horizont që do ta ndash me neve? Sepse ti je njëri që njerëzit nuk e dinë, po ti prodhon ke një ferm, me sa di unë? Që nuk kam ferm, kam tokë që kam mbjellur sheg. Sheg, po, që kjo është një kuriozitet që është vërtet interesant. Po për mua që kam një 6 vjet që kam blerë të tokën bashkë me shokun tim. Tani i bërë një 4 shok aty, edhe janë bërë edhe pa qark që se kemi marrë gjithë tokat afër, me që dojnë bëjmë një kooperativ. Edhe jemi gati një 10-12 hektar gjithsej, e të gjithë me sheg. Me sheg. Super fare. Mirë se erdhët. Dhe duke qenë se jemi të shegët, sapo erdhën shegët e Shegët e Lanços. Si jeni? Shegët e Lanços, po. Faktikisht ne ke Lança jemi me bizele atë logon, se Bizele? po me bizele. Po kokra ka dhe bizelja brenda. Po, e vërtet, kështu që analogjia qëndron. Shega e lezetshme ashtu si analogjia. Të pëlqejnë shegët ty? Po. Shega është si ne. Do me thënë, e vështirë për të hapë dhe për të nxjerrë ato, por kur i nxjerr ama, Shion, fiks tamam është është. Perfekt. Do me thënë është nuk është pasion, sepse i madh ka qenë me profesion agronom ka qenë. Gjithë jetën ka punuar në bujqësi. Kështu që mbase është një kështu një dëshirë genetike. Po, e vërtet, që është fshirë në të ndëshirshme Jam tonë. shumë i pakënaqur sepse kam 6 vjet pa gjë vetë. Nuk po shitet shegët fare. Moment nuk kam bërë një, po le të shit, po s'po bën, po si vjeti kemi mirë. Mashallah, mos i marrim syç. Ja ta kapi me dorë. Pra mund të themi Kape që ky është undën një edhe ndër. se mund të të shtish, po më kape undën. Kapi një 10 herë dhe mbaron Dhe punën. plotsoj 10-ën. Kurse projekte artistike gjithmonë edhe Projekte artistike sepse ti në fakt bën edhe shfaqje teatrale. Po, projekte Komedi, artistike. ke pasur komedi, se nuk besoj e ke lëvruar dramën, e ke lëvruar? Kam lëvruar dramën, madje tragjedi ka qenë një para se të vija në Portokalli, kam bërë një bashkëpunim me aktor italian dhe aktor Elbasanit. Balada e Romeo e Julietës ka qenë një shfaqje mrekullueshme që ne bëjmë edhe një tur në Itali me atë. Ka qenë aktor italian dhe shqiptar bashkë. Bashkëpunim, Flite po. italisht dhe shqip. Nice. Super. Edhe Romeo, një djalë shqiptar që dashurohet me italiane që ishte emri Julieta. Shumë interesant. Shumë e bukur. Edhe ishte shumë e bukur si shfaqje. Po regjisor juve, italian. ndërkohë që jeni, keni ndonjë pyetje për Salën? Pyetje. Me që Kurioziteti, më shumë kurioze. Cili ka qenë momenti yti preferuar në Portokalli që ti ke thënë këtu e arrita, do të thënë atë ëndrrën I në made it, Portokalli. që unë Fix ky moment, I made it. Mbase mund të kem pas shumë momente të tjera, po momentin e parë që u shkova në Portokalli, e mbaj mend si tani, sepse Gagaci ishte një personazh që unë ja 2-3 vjet nuk e lëvroja më në për as në televizor as gjë, dhe kur vajta në Portokalli, ditën e parë kam pas suksesin e asaj e atij suksesi që kisha Ishte në në fillim. Po. Dhe ka qenë një sukses i jashtëzakonshëm. Dhe javën e dytë të Portokallis ne bëm festën e topit, dhe mbaj mend i ndjeri presidenti Tani, erdhi, ishte gjithë grupi i Portokallis. Edhe tha, do t'ja vetëm ty dorën, tha, se më ke pëlqyer shumë. Edhe më dha, jo se më dha vetëm mua, se s'donte t'ja jap të tjerëve, po. Normal. S'më kishte takuar asnjëherë. Po. Edhe më uroi, domethënë, dhe kur turon presidenti ishte një soddisfaksion shumë i madh për mua, dhe në fakt mbas shumë viteve
Ish drejtori Digitalbit më tha që kur ke dalë ti për herë të parë në Portokalli, tani më shkoi një mesazh. Kështu e dua unë, Xelig, se monologjet atëherë ishte shumë qef ai. Po. Edhe ishte kompliment shumë i madh për mua. Absolutisht. Kështu që ky është një moment i veçantë. Edhe një pyetje shumë të shkurtër për cilën kam qenë gjithmonë shumë kurioze. Hegurane apo Dhimun? Si personazh. Me thënë drejtën, janë të dy shumë akoma vazhdojnë të mbijetojnë, si më thënë. Po do të them Dhimo sepse ai është më ngacmues. Kush ka gjetur më shumë veten pra nga këta të dy? Ore, filluat juve tani? Merreni ju në emisionin tuaj. Zonja me zotrin. Një aktor është i bën të gjitha edhe nuk ka ndihet mirë Zonja zot.